sigurisht një ndeshje si kjo me Tiranën që prodhon gjithmonë emocion, që prodhon shumë çka, kishte sot për ju. Normalisht, e kishim vlerësuar sepse kjo është klasika e Shqipërisë, Tirana Vllaznia gjithmonë ka vënë emocione, janë ndonjë ndeshje më të bukura të kampionatit. E kishim përgatitur që të ishte një ndeshje e fortë, por kishim shumë raste dhe më vjen keq që sot nuk dolëm me terapi. Normalisht kishte Tirana, sepse është një ekip shumë i mirë, allo e kishte mundësitë vetë, por besoj se rastet më të pastra i kishim ne dhe duhet ta kishim shënuar pak të një gol. Gjithsesi nuk duhet ta kthejmë kokën pas, edhe barazimi nuk është rezultat i keq kur bëhet fjalë që lozim Tiranë. Kemi pak ditë pushim, ti shijojmë, pastaj kemi kohë që përgatisim vazhdimin e kampionatit. Tirana kryesuese kur Vllaznia ka marrë 4 pikë brenda Tiranës. Kjo tregon që Vllaznia ka forcat për të pretenduar më shumë? Sigurisht që ka forcat. Zuat harrojmë që në gjithë këtë javë kampionat ekipi ka qenë, s'ka qenë i plot, pothuaj se kemi luajtur me lojtarë të alternum, por kjo pushimi do na vinë ndihmë dhe besoj se pas rikthimit të gjithë lojtarëve Vllaznia do jetë ekip më i fortë. Kur ishte nga një emocion në një tjetër, tashmë ju do të jeni pjesë e kombëtarës. Si është këndjesi për ju? Sigurisht që është një ndjesi e bukur, jam shumë i lumtur. Isha dy herë pjesë e kombëtarës, por ishim 90% lojtarëve të Super Leagues. Tashmë jam pjesë e kombëtarës me lojtarë që janë kryesorë, me lojtarët kryesorë të kombëtarës, edhe është një ndjesi shumë e bukur. Shpresoj që të vinë momenti jam dhe të rregoj lojrat e mia. Po vjen Vllaznia e madhe ajo që pretendojnë të gjithë? Vllaznia e madhe këtu ka qenë, besoj se ka disa vite që Vllaznia është do ujra, që luftojnë për gjithë shka, dhe për kampionata dhe për kupë. Gjithsesi unë mendoj se ky është viti i durë që Vllaznia mund të ftojnë për diçka mallore. Do pritet kampionati dhe rikthehet në 7 dhjetor. Do të jetë Grishta ai që do të ngrejë trofeun e tretë brenda pak kohës, fitoren e Superkupës së Tiranës. Kisme deri atëherë kemi kohë, duhet të marrim masa, duhet të përgatitemi, por sigurisht dëshira ime është ta fitoj Superkupën, sepse mungon ajo Superkupë. Edhe kur bëhet fjalë që ndeshja është kundër Tiranës, ajo Superkupë të shijojnë dy fishë më shumë. Faleminderit.